sot pra Berisha nuk vajte në gjykat, por a mund të rëndohen akuzat për Sali Berisha? Unë besoj që do më thënë do të shkohet drejt një loj rrugë, drejt një rrugë që do duhet përballet me gjykatën, a do të rëndohen akuzat për zotin Berisha? Kjo varet shumë se çfarë kanë në dosje konkretisht dhe çfarë kanë prokurorët që kanë shkuar drejt asaj dosje. Me aq sa ka dalë në media, me aq sa është lexuar dhe kuptuar, mendoj që është shumë e vështirë, domethënë, të themi për prova konkrete për zotin Berisha. Unë nuk jam ndjeni të detajeve që mund të kenë dëshmitarëve apo të tjerë me radhë, me siguri që duhet të ketë gjëra të tilla, sepse nuk mund të akuzosh një politikan të kalibrit të tillë nëse një dosje nuk është e plotësuar, dhe kam përshtypjen që prokurorët do duhet ta justifikojnë këtë në gjykat. Por zoti Berisha nuk ka rëndësi nëse penalisht do rëndohet nga akuzat. Për mendimin tim, ajo dëmi më i madh ose kosta më e madhe që ka vetë personazhi Sali Berisha apo edhe Partia Demokratike që ai drejton, është zhvendosja e vëmendjes, zhvendosja e agjendës. Pra ju po ta vini re në disa ditë që ka ndodhur kjo situatë, pra që në momentin që u ndalua zoti Maltezi dhe u komunikua masa detyrimi paraqitje për zotin Berisha ose u tentua të komunikohet, sepse edhe aty ka një ngërç, pra çështja adresash e tjera me radhë, sot për shkakun zoti Noka kishte një përgjigje për drejtorin e përgjithshëm të policisë, ku i thoshte që nuk mund të sjellësh shkresë në parti sepse ky është një individ, do të gjesh adresën e tij. Pra ka një lojë aty, po për te kësaj ne kemi disa ditë që dëgjojmë zoti Berisha që nuk flet më për agendën apo për aksionin opozitar, po flet vetëm për çështjen e tij. Flet për dosjen, flet për rolin e tij në kohën kur do të ishte qeverinë. Pra, në një farë mënyrë dëmi është shkaktuar, pra ai ka hequr. Gjithsesi sot ka folur për aksion të ri opozitar. Po, po në funksion të kësaj sërish. Dakor, do të flasim për të. Në deklaratat e Berishës në konferencën për shtyp gjatë gjithë këtyre ditëve, Berisha ka akuzuar si gjyqtaren, ashtu edhe prokurorët e çështjes, madje edhe Spakun, e etiketon me një tjetër emër Skap tashmë. Debati gjithmonë ka qenë se Spak është i kapur, thot Berisha, nga maqëranca. Tani, a mund të lejoj Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, pikrisht në investimin më të madh që kanë bërë, që të ndikojë pikrisht në këtë drejtësi të re të ndikojë maqëranca? Shiko, e bërë në këtë formë pyetje, mua më takon të them jo, nuk mund të lejoj. Por, ne e dim shumë mirë se ka precedent në jurisprudence. Pra, precedenti është një element i rëndësishëm. Dhe nëse një organ drejtësie, siç është Prokuroria Speciale në këtë rast, apo Gjykata Speciale, krijon një precedent caktuar, atëherë sigurisht palëve të tjera që vijnë pas dhe përballen me situata të ngjashme, u lindet drejta të vënë në një pikë pyetje. Dhe ku do të dalë me këtë? Pra, ne kishim rastin e ish-zëvendës kryeministit Arben Ahmetaj, i cili u larguar, pra është në arreti, është pallur dhe në kërkim ndërkombëtar tani. Pra nëse bëhet fjalë për Sali Berishën, të cilit gjykata ka vendosur t'i heqi pasaportën, pra t'i konfisoj pasaportën për të mos lejuar largimin nga vendin, atëherë askush nuk mund ta pengojë Berishën dhe Partinë Demokratike të thotë pse bëhet këtë për Ahmetajn. Pra ju mund ta parashikoni që ai mund t'ikte. Dhe shumë nga kjo pikpamje ne e lexojmë vendimet e gjykatës speciale dhe të Spakut, duke i parë se si ka vepruar në këtë rast. Dhe akuza në këtë rast për që bën Berisha për Spakun është që është selektiv, pra sepse aty ka dosje të tjera dhe nuk vepron me shpejtësi të njëjtë me ato dosje, ndërkohë që nga ana tjetër përpiqet të godasë opozitën, sepse aty i duhet ose si duket, ky është momenti tani që Berisha ta kthej këtë në një betejë jo thjesht personale, pa një betejë politike të partisë, të subjektit që ai drejton. Dhe pa ta shikoni sot në mbledhjen e kryesisë, ai tha që deputetët në fakt vetë morën vendim që të nisin një aksion. Pra në një farë mënyrë lajmëroi një lloj solidarizimi dhe një bashkim të kauzës. Nuk është më çështje Berisha, tha, ose la të kuptoj, sepse nuk e tha eksplicite në këtë mënyrë, por la të kuptoj që kjo nuk është më çështja ime personale apo familjes time, tani opozita këtë e konsideron si një sulm ndaj saj. Edhe kështu do të vazhdoj. Heshtja e qeverisë, e majorancës, si analizoni këto ditë? Po besoj majoranca ka disa kohë, më shumë se 2 vjet tani që si thua është fërkon duart nga çdo gjë që i ndodh opozitës dhe Partisë Demokratike në veçanti, se sigurisht politikisht është përfituesi kryesor më i madh. Kemi një opozitë gati inekzistente për shkak të halleve të saj. I gjithë vëmendja e opinionit publik është e përqendruar në mënyrë, mendoj unë, jo të drejtë tre te lëvizjet e brendshme apo të zhvillimit të brendshëm të Partisë Demokratike dhe të opozitës, ndërkohë që
nga kjo anë përfiton qeveria e cila ka problematikat e saj, domethënë ka afera korruptive, ka njerëz në burg e tjerë me radhë. Dhe nuk ka pse të komentojë në këtë moment. Është komode, kundërshtari i saj kryesor në opozit është në një hall të madh personal dhe të partisë tij, nga ana tjetër partia është e përçar, pra nuk mund të imagjinonte një qeverisje në mandatin e tretë një situatë më komode se kaq. Dhe çfarë ka ndodhur, që mendoj se është shumë e rëndësishme për të thënë, pavarësisht fatit të kësaj dosje, hetimit, procedurave që do ndiqen deri në një vendimmarrje që më duket me gjas do të jetë një kohë e gjatë për të patur një vendim final, siç ndodh në situata të tilla, ajo që është më rëndësishme për të thënë është që të gjitha këto gjëra që ndodhin nga 2021, nga momenti i shpalljes në ngrata të Sali Berishës, më pas me largimin e tij nga grupi parlamentar nga Lulizim Basha, më pas me përçarjen në Partinë Demokratike e më radh me humbjet e zgjedhjeve të parakohshme, humbjet e zgjedhjeve lokale. Në një farë mënyrë, edhe së fundi me këtë dosje, me këtë akuzë për zotin Berisha, në një farë mënyrë Partisë Demokratike i diktohet agjenda. Pra, Partia Demokratike në një farë mënyrë ndjek një agjendë që i paracaktohet. Një herë nga kundërshtari, një herë nga sistemi drejtësisë. Pra në një farë mënyrë nuk del dot për te kësaj, nuk del dot për këtë rrethi vicios dhe ndjek një agjendë që ja paracaktojnë.